në proceset e negociatavi, do më zoshmërisht du të kesh transparense plotë, zepse nuk mund të, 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 të kesh sukses, mirë po nuk mund të dhe të, të logarisës që t'jesh a i vetmi, pa përfshirë të, të akterve të tjerë politikë, që është një parti politike, apo edhe njërez me influencë nga shëshrija të, të kanë një loj inputin e këto marveshë, sepse e duke bërë marveshje cila do të definoj fatin e vendit për dekadat e arshme. Pra, as, kush, as një individ duke ka mandatin për të marrë një vendim të tijë, sepse ajo marveshje cila do të qëtë, ajo do të vje në kuvend. Dhe tash nuk mund të presesh nga kuvendit që ta votoj një marveshje ku ata për herë të pare shohet ku të në kuvend. Pra duhet ketë një loj e, e, përfshirjet e të, të faktorit jo vetëm politik, po edhe intelektual në, në, në procesit e tila, sepse edhe marveshët do të bëdhët më mirë, këto të lojtësimisht të cilat të i përmendit profesori janë praktike mirë, ku pjesë e marveshës testohën, këtë një koordinime me gazetarët, për ta pasë se si të ta prejtë opinioni. Pra, mësë të gjejë, opinionet e pa përgaditur fare, sepse atër edhe rezistenca shumë e madhe. Pra, këj ka qenë problemi me, me planën e shkëmimin të teritorëve, dhe, teritorë, dhe këj do tjetë problemi edhe me këtë marveshë marveshje. Rezistenca mund tjetë në qëse marveshje nuk është, mirë, se... është jo, të mirë, se Jo, po tashë rezistenca është bërë se marveshje nuk është kuptuar, nuk, nuk është sulmuar marveshje në shkëmbim në teritorë, është sulmuar Hashim Thaci. Po okay. dhe? Se sot t'i po e kërkorat marveshje, Kosovë do të ishte me fat, po t'i vije kjo mundësi në të volin tash. Shkëmbimi... Shkëmbimi teritorëve në njohje dhe antarësimi në kamët e bashkuara. Prej këndë vështërimit, unë mendoj që në atë situatë, në atë rrasë Kosova, nuk kishë pas nevoj me egzistu. Ne, se të shkjo është mendimi, pra, do të kishe njohen nga Serbia dhe do të kishe antarësimi në komët e bashkuara, kjo ka qene të volin. Se një pjesë një rajon një Shqipnistë, në shtafë. Por aty nuk është lezuar marveshja, nuk është parë se qarë ofrohet, por është sëtë hashim thashi. E shiko, të njëtën njëtë situatë, dhe të njëtën njëtë njëtë situatë e kemi së Tash, Tashë, a ke po, krejtë na flasim për marveshja, marveshja plani franco gjermani Edhe, natë që kemi pas një trojë qasin ato, e, jo që s'po thonë që kemi pa, po kemi pas qasje në, në qatë ide, qatë kornizën e përgjithshme, oh. na edhim që bëhet fjallë për një plan të pak të në dy faza. Ta është poftitët, jo, pa, nuk ka njohje, jo, në fazën e parë nuk ka njohje. Fazën e dytë nuk e përja, shtën Faza 2 nuk e prejash. Faza 2 është e prejash pas 10 vitesh. Pas 10 vitesh. Po. Në rasëm kër... rrien. Në, po. në të më thonë kornizën e diskutuar është tash për tash mos këtë njohje, por shtetet nuk mund të antarsohën në bashkimin e Evropian, pa asur të sartësuar mardhën një menjëre tjetër për A eksistën rëziku që mas 10 vjetëve, që integrimit njësë. Por a eksistën rëziku që mas 10 vjetëve neve me në këthuj prapë, në do një diskutim me Sërbin për me marë njohjen? ojen. Siguresht. Dhe me thonë, edhe kjo rëzik gjithmonë eksistën. Jo rëzik, kjo është e para ashtu me ndodhë. Dhe me thonë, mas dhët vjetë e ka mu diskutu a njën as njën një, një dokument e i tasë për ta pasur... Shtensionimi sa ma i madhi situatës, Adriatek, shtensionimi sa ma i madhi situatës në pikpamit të raporteve etnike, unë me që ka me pasoja efekte pozitive, në fakt, edhe në raporte të që ndërtojnë bilaterale me disë dhe sërbisë, të raporte kanë mundërtu. Or, tjeta, ne jemi duke shkuar drejt një, një tensionimi ta është qështja targave, kërsnime që po vinë nga Sërbia, përmendëm komandatin Kito, e policis. Rezultat me ndoj i që presioni, presjoni, i këti presjoni të mediatizum edhe publik përshka këtë këture drafte që po qarkullojnë për marveshën finale e, me disë Kosovës dhe Sërbis, e, që është duko është plan flanko Gjerman, me në është direk edhe Shëbëa për, për në këtë punë, kemi parë deklarat publikët të të mështesin këtë plan, ne po flasim për copë za tati planit nga ato që kemë arritur t'i dëgjojmë edhe nga vetë lideret e opozitës në Kosovë, në Sërbi, e tjere, e tjere, por eh, po them që nuk, për një qështë i ka të rëndësishme, mos me qenë në gjendje në seansa qoftë të mbyllura, eh, kryministri, eh, me liderës e këtiverin, me pjesën akademike, me shushnin civile, me media e tjera tjera, me bashkënda rëndësi në këti plani, detajt e këti plani, kjo është... Në mi në fund nuk e, e diskutuan fare edhe një kërkes me shkrym, sot që ja bërë i shkrymë Ministri i Kosovës, Zoti Ramush Haradinaj, që në qofë se nuk e përfil kërkesën Amerikane, mund tjetë edhe trahti nda i vendit. Ramush i ka thënë edhe më herët që i ka bërë edhe pytin ku vend të kërëministrit Kurti, e, mbi dyshimet Nëse, uh, është nëse është i joni, apo nuk është i joni, e tjera, tjera, po uh, nuk duhet të në nënçmuar një gjo e di ishë kryminicën e Kosovë, zotin Haradinaj. Ka qenë bërë kryminicër dhe ka informata mendoj ndojtë serioze. O mund, o mund dhe a mund do vete në pak? Ka informata dhe serioze të, të, të nivellit sigurisë, <coughs> që ka mund mendoj, Si e cilësën kryminicën kurti, politikisht, a përqet në trafi, a jo, ta shëtë që është e tjetë. Më ndoj që vizita zotit Eskobar i kishte që ka dy qëllime në vizitën e fundit, pra të bëndët të qartë edhe të liderit edhe të opinioni, se shtetet bashkuara që fuqishën pas propozimit franco gjerman Këtë dha edhe në intervjis, po si pas informata, këtë ka bërë edhe shumë të qartë edhe në takimi presidentë, presidentën, si do mos me presidentën, edhe me kryeministrinë. Dhe e dyta ka qënë që të bëdhë kërkes e qartë për shtyrjen e implementimit të vendimit për target. Dhe ajë atë ditë në takime e tha edhe në intervjus që fatë këtsisht nuk ka marrë një përgjigje pozitivit, sepse kërkesa ka qenë shumë e drejt për drejt dhe këtu pasaj është përfshirë edhe sekretari Blejken me për mes telefonatës të tij, që, e sitin, dërko që qeveria Kosovës ka vazhduar të mbaj atë qëndrim dhe kjo po mendoj që e minon këtë proces. Ka zëra që tonë që kjo është një loj strategi e kryme njësi për ta pozicionuar vetër më mirë, mirë por nëse ke pozicionim ka që të, të ashpër dhe të drejt për drejt të administratës të zyrtarët e të saj. Sot, më të lartë, kondër këti vendimi, atër nuk më besoj që është një taktik e mirë, nëse është taktik, apo nëse është një, një, një taktik për të për të sabotuar të gjithë procesin dialogu dhe për të shkuar në zgjedhje. Po kjo mbetet të shiet në, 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 javët, në javët në vazhdim. Por përsa i përket e përkrajës Amerikanë ndaj, ndaj propozimit, kjo është bërë shumë e qartë edhe në takimet private që ka pasë Zoti Jeskobar edhe u bërë në, në intervistë dhe me ndoj që kjo do të ketë fuqishëm edhe për kërën Amerikanë në implementimin e kësaj marveshje. Nëse kërëm nuk ndërë...